Procesi i rindërtimit në qytetin e Laçit po ecën me ritme të shpejta dhe gjysma apartamenteve do të jetë gati në muajin mars të vitit të ardhshëm, ndërsa pjesa tjetër 3 muaj më vonë. Konfirmimi ka ardhur nga ministri i shtetit për rindërtimin Erben Ahmetaj, i cili i shoqëruar nga kryebashkiakja Kurbinit Melinda Cara, inspektuan punimet që po kryhen për ndërtimin e Laçit së re në Laç. Ne jemi në një fazë shumë të avancuar të punimeve, siç shikoni. Kompania ka hyrë thell në themele dhe për shkak të gjeologjisë së rrugës do të futen thell 2000 pilota për të siguruar bazamentin, cilësia e punimeve dhe shpejtësia e punimeve është realisht shembull. Në rastin të falenderoj edhe një herë qeverinë turke për mbajtjen e angazhimit dhe seriozitetin e kompanisë në punën e përditshme. Dhe pa tjetër, i garantoj qytetarët e Laçit që në emër të qeverisë, në emër të kryeministrit, në mars, një nga sajtet do t'jetë gati, pra gjysma e apartamenteve do t'jetë gati, dhe ndërkohë pjesa tjetër, që është sajti i dytë po brenda vitit projekt, do t'jetë gati për 3 dhe në 4 muaj pas temi përfundimit të hapit të parë, që është masi 2021. Punimet për ndërtimin e Laçit së re në qytetin e Laçit kanë nisur rreth një muaj më parë dhe falmbështetjes së qeverisë turke do të ndërtohen 524 apartamente për strehimin e banorëve që humbën shtëpitë nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019.